Pse po po full fali. Pse po full fali. Sot kena me bo një video Q&A, keni bo pytje, na kena me jo përgjic. Pak pytje pak ma interesante edhe është njëse ku jemi edhe na vetë për momentin në jetën tonë. Ja njëse film dhe pytje në parë, vazhdojmë! Sot njerës, nuk jemi në një kafe me Lobin, po jemi në një kafe me Couple.rn. Okej, pytja par është një pytje që u bot tepër, një pytje që minzë jo ka pritit për juve dhe një pytje që u konë ondra jem ma modhë sa kjo që e kom këtu. Njerëz, e kom dit që në gjithë mund e keni përkrova samë, vishë s'ma ka mërmënja që tonë që ta vetë interesoj qëtë shumë, kur qysh edhe tek. Kur hapet lokali në kësë studio në Kosovë, e kom vendosë, jo në ashtë halja se dini se në YouTube halja se të më kalëzu. Në kësë studio, lokali jem, komo qelë më Prishtin. Edhe qëta shë kalëzë edhe kur për afërsisht komo qelë, komo qelë se shpejti. Edhe, shka ti? Ajde përgjo. Jo, është, kom e qelë lokalin të jam Kosovë, edhe ju pres krejtve, edhe kom qelë për juve, se kura kom qelë këtu në Zvicër, këtë ma keni po, u, asi edhe në Kosova, që është mja bo me bo edhe na që të trajtime, a këtë njejta edhe në Kosovë, okej? Kështu që unë e kom ardhë me të njejta të sene si në Zvicër në Kosovë, po edhe me ma shumë sene, dhe më thonë, që a kom e posë në Kosovë, këtu në Zvicër nuk e kam. Edhe njerëz, edhe dishka do shtë me thonë, normal, e këna posë një dotë, dhe që kena shtuj edhe pak, punës e më konë gjithë shka dhe më thonë perfekt. Perfekt, jo me stres. Kërë i ta mënë edhe mos me pos, mos ne jo me bo dhe këta, jo dhe këta, jo dhe këta, jo dhe këta. Ka më konë një ambjent tepër i mirë. Shumë komod. Edhe jo mënu sa ma sene ekstra për juve me bo. Yes. Edhe na vinë qaj e ma shumë ko. A më apet më këthim pytje kur hapet, më hap, ka më hap. A që tu nuk e ndraj, ka më hap në qeshor. Do me thonë në kësë studio pe qëshorit në keni në Kosovë, muni me ardhë, edhe unë e ka mu kona të. Kush i donë vetlat perfekte, vetlat. So, ju që najsema më për sërës është vetlat i bëj me shpirë dhe me zemër edhe ka mu mënu. Mun keni profesionista, thua, për vetlat, mas ne i të unë në lokal, mas ne keni gjithë shka sene tjera, si thoi, qërpik, make-up, gjithë shka keni të unë, depilim, gjithë shka edhe ma shumë sene, trajtimet ftyrës, edhe qëto kush dënë termine të une, që shurëm keni atë të pi që shurën. Menzi po presim jo Paul dhe menzi po presim me bodi shka në Kosovë. Okej, vazhdojmë me pytjen e dytë, ku keni mi bo pëshimet? Kësi here, one po du me folë, kësi here kina vendosë, normal praktikisht kina do shtu në rinore me shku kejt tjetër ka vetë, më pëshem, po... Po, kusin a ka në e ka, po tash apet se apet kina dhe nështë. Prende me kanë me shku në Turqi, edhe mas ne kina folë për me këqyrë me shku edhe prende rejnorit bashkë me prende me në Turqi. Kërë bon gjashto, mas ne dhe ma dhe shka përshkojmë kejtë bashkë. Se të qysh është hera, por kusin a ka në di ka pëshim, edhe me shku me një vend tjetër, edhe është të shka që të ishëm hajtë. Relaxum në është edhe një herë ma shumë kërë jena këjtë komplet bashkë edhe e kina vendosë kësi herë me shku bashkë, kështë që po shkojmë bashkë. Njerë vim Kosovë, pi Kosovës shkojmë krejtë bashkë në Turki, pi Turkis këthejmë Kosovë, rrimë një 2 dit edhe këthejmë zërë. Ja, tjerë një 2 dit, unë e kom e nejtë një javë në Kosovë. Një javë unë e kom e nejtë.
Jo, polo që kare me posi kome. Jo, kom... Njerës shumë kena me pas problem. Kena me pas problem shumë kur të qeni lokalin, a? A keni menu mu vendos për gjithmonë në Kosovë? Me menu kena menu. Po, unë e kësha thonë, mu vendos për gjithmonë në Kosovë, zbesoj që isha. Jo, ne po, valo. Po, kom qef dhe më thonë me pas, ishin ato e qenë që tash një biznes në Kosovë, edhe dhe shka me pas këtu, edhe me leviz non stop, edhe atje, edhe këtu, edhe atje, edhe këtu, se edhe këtu nuk është keq. Ok, vazhdoj me pytje tjetër, një sen që t'ka bo nervos të rinore gjithmonë. Ku mja njës lista s'kot nolëne. Që kjo sa me po, se ja prishin njërë, va që shto. Ollë njërë zakon një t'keqe, jo vishte një omza, po qdo njëre që jam su i mi bo nervos, ola e shua që au ka bo nervos, e bëj, halo ma nervos. Kështu që kjo që sa me kom t'keqe di, se zdi mi e që ka për njerit, mas nëjna dejt, dejt të bëhet kajt. Lokacion do të ndodh lokali i ri në Kosovë. Do të ndodhë? Shme regal, jeni shumë të mirë, faleminderit shumë, kena më konë në Prishtinë. Qishë dha me dhe pytje në parë? Në Prishtinë. Zerëni. Qysh është Qysh është konë për ty, kër e ke njaftu prend të rinurit për herën e para? Qysh është konë për mu? E, qysh ka pas më konë për këta, për kja ka ardhë? Mimër! Që ka është marë marë dhe bugën? Nja, zina konë shumë të ri, edhe... Thu se ke pytja për këta, për dhe një që po... A të shuka do, këse më shku të në ishë që një, me ndajt pa. Se bre po voj... Se po voj ti për mu, pytja ka për dhe të kune për mu. Se ti e vogel, ja olle, aty e olle, vogel. Ta shë ri. Në ljumëre. Që shukon për mu, që po dhe ki e në kanë shumë të ri, edhe nuk mas po...
qëta që ka pas qip. Sa dhe o grumë, ma mirë punon të shka për viti. Jo, qëta s'ta. Keqa, ha? Keq. Pse pa po full pali, ha? Pse pa po full pali. Ju, bre, njerës para me nanit, ju kalzoj veç në shka. Ky, haveri jem që të, që 5 vjetë në Zvicër, që 5 herë e ka ndru puna, ta ma shumë. Dhe më thonë, hinë me një punë, sikon me në ndishka, këtë jetë apet. Një vjetë gotë i ka nejtë, i ka rasi, më thonë, pa punë me nejtë. Një vëtë mujë, një vëtë mujë. Dhe më thonë, logaritë, një mrena 4 vjetëve i ka ndru 5 puna, pse? Se, jo që kjo së më pëlqej, jo që të më buni nervos që më tha që të fjallë, jo që shto, jo që shto. E, une, kumponu, edhe kumpos, edhe i pithon. Dush me pas, që po dojnë me bo, ti nuk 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 shka. Alo me qenë të shka. Po nërmaj që më ki përkro, po në e kom pas fiksimin për shka me bo, pi fillimit o nësë kom ndru, kom thonë beauty, së është shka që e bëj me qip, kom thonë gjojnë edhe ti vetën dykon, shka ta dënë, edhe e bën mas në dishka tonën që asë, edhe s'ko qare pa të hitë, se kur të bën mirë. Amo njerë shkova, njerë e kena fillu me qita, e rodhën mas në e kom unë me bo dishka, se ljum. Në kome ndi mua dhe me të përkëm. Hajgore, një sekretësa në t'i këna përshë. Dishë përbojë po morë. Se salone se kini hapë në Gjakov? Krejtë din që jem Gjakove, sa që kja pytje më bëhet shumë. Pse se kom bëhet Gjakov, po në Prishtin. Prishtin? Jo, one, se one kom vendosë në Prishtin. Prishtin e kom vendosë për arsye, e kom vendosë për arsye, e thesha, neve na njekin shumë edhe në Gjildan, Ferizaj. Krejt Kosovë njerëz nga Prishtin. Prizren, gjithë kam Kosovë, edhe mas në i thesha, ose në Shkopa, ose ka do që jeni, gjithë ka. Mas në i thesha, njerëz ma përpara vine vizitoj mas pari Prishtinën, sa që vine i hen Gjako, edhe du me abu mundësin krejtve më artë one, kështu që akum vendosë mas në i më konë Prishtinë përse cilën me mujtë më artë one. Këna do shumë konë sa më ofër, dhe më thonë krejt qyteteve, edhe sa më ofër krejt njerëzve. Sa ma ofër krejt qytetit, sa ma ofër lezetit, ismetit, kadetit, gjedetit. Mas një mujo më rrë. Bravo, Grejana! Respekt! E fortje! Edo një pytje ka qëtua, punon veçte... Edo të ljo që ka veçrinore, veçrinore punon. Kjo të punon. Që është bre po foj pa lidhje? Sa njës, kjo mirët më shumë sama, kjo ka zoj drejtë, unë e punështë të punoj që të... Ok, bon, qëto, ok, sa në Instagram, në YouTube, me Luhaj, ka që shto, që ka që. Qako, mas në i banis, boj. Nese! Qka që ke në këtë video, unë sot? Ma shumë ka pas pytje. Kaj pytje të ngon për Luhaj. A, vish edhe të shka, ka u kon një pytje shumë shpesh, që mbohet, edhe u kon që të për të si ki po screenshot, rrëth operacionit, që shumë të kalu në shumë. E këmë bo operacionin, në kësë këmë bo operacionin nuk kom problem, do më dhonë këmë pështu me gjerë, kështë këmë hejtë ma të dhënjë të atë borë, që jam mirë, falemi dhejë për pytje. Shka të? Jo, ta është mirë, o s'kejnë në zimë për të mërë, në s'kejnë. Qika që ka njerës për sot, shpresoj që ju ka përqy kjo video, shpresoj që ju ka përqy përgjigje të tunga, në më do më kjo dhe pak ma humor, që mos më bërë shumë bajatshme. Ju po më do këtë bërë këtë bajatshme, po shnash, pili e dini që shë tek, ma shumë po du mjo ka zu që ka marrë më Kosovë, babo, ka marrë më Kosovë, për juve. Edhe kina me bo sa ma fort, edhe e shala krejt kini me orë, edhe ka me këqyr hapin, ka me bo sa ma të madhe. Edhe minzi po presit cilën për juve me pate, kështë që kështë dojnë me bo qërpik, kështë do me bo thoj, kështë do me bo make-up, kështë do me bo vetla, kështë do me bo trajtimet ftyrës, me që do trajtimet ftyrës e di që kom një bështu krejtë. Edhe për shumë sene tjera, në gjithë të përnë të kanë. Hej pra njerë, si gjithë mund, vazhdojmë fond me dy shëtata, shëtata i bërë shkam për Tina, faleminderit shumë për komendin të tanë. Faleminderit shumë për komendin të tanë. Edhe shëtata i ditë shkam për Adelina, faleminderit shumë për komendin të tanë. Krejt komendin të juve që kini bu, edhe shime se shpejtë. Pejnë me video të reja dhe matë mira. Nesë jo kape që qika video. Nesë jo kape që qika video, bëni një like. Nesë jo kape që qika video, zlaka zonene, okej? Subscribe! Edhe me dhe i zinë për të një qaja, që jemi se shpejti me video të reja dhe matë mira, më tharoni, we love you!